Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Gramoz Ruçi deklaroi se vazhdojnë negociatat me të gjitha subjektet politike dhe me PDR-n, pikërisht për të shmangur zgjedhjet e parakoshme. Zgjedhjet parakoshme në Shqipërinë e prandaj i bëjmë të gjitha bizatimet me aleatët tanë tradicional dhe jo tradicional, me qëllim që të përmbushet mandati 2005. Kasulenca me kryesinë dhe me grupin parlamentar janë kërkesa morale, politike dhe institucionale të kryeministrit. Numri 2 i partisë qeverisëse deklaroi se janë bërë llogaritë që socialistët të festojnë qeverinë për vit të ri. Gjitha llogaritë janë bërë dhe do të vazhdojnë të bëhen, gjithmonë me objeksione që të kalojë qeveria, se ndoshta çfarë llogarie do të bënin. Ndryshimet në qeveri do të kalojnë përpara vitit të ri apo pas vitit të ri? Sigurisht që vitin e ri duhet ta ham të gëzuar gjelin. Në lidhje me bllokimin e komisionit parlamentar hetimor mbi ngjarjet në Shkallënur, kreu i grupit parlamentar deklaroi se kërkesa ju nënshtrua votimit dhe nuk fitoi. Ndërsa interpretimi i gjykatës kushtetuese bën fjalë vetëm për rastin konkret të ankimimit nga 32 deputetët socialistë, ndaj nuk është e vlefshme për të zbatuar në këtë rast sipas tij.